Ne mos i thrasim fare. Po pra, sepse nëse i bë pyetje intimit duse për dalë në konkluzionin që ti ke nda menjen për dalë, atëherë kjo është pyetje orientuese. Është e paligjshme dhe referuar kodit procedurës penale nuk lejohet. Dhe çdo dëshmi është e pavlefshme në përgjigje të pyetjes tij. Sepse thot ligji, pse? Shkoj lexoj kodin. Shkoj lexoj kodin e procedurës penale, se ka hap ndonjëherë, atëherë edhe hadi bëj debat me mua. Nuk bëhet as me po, as me jo. A ka mundi të qetësohesh? Jam shumë i qetë. Jo, nuk qen ke i qetë. Mungesa e qetësisë vjen vetëm nga një fakt. Dhunimi i procesit të rregullt ligjor. Aha, okay. Kjo është aha, ngu, këto janë pasqyma që nuk i shkojnë për shtat kryetarës së komisionit dhe i deputetëve të rëndit. Aha, ehu, nuk është argument. Kjo janë pasqyma që nuk i shkojnë kryetarë. Unë jam duke bërë argument. Fakti që po flas me zot lart është pasojë e pasionit që kam unë bi respektimin e ligjit. Asnjë sekond nuk i ndryhyra të shpitarit të garantën vet. Mund më duket edhe mua gjatë ndoshta, por nuk i ndryhyra në asnjë sekond për të respektuar drejtë e tij. Bravo, të qartë. Bashkë. E qartë, kemi shumë si pikërisht kemi shumë dallim. Do të pospoj lë ti pra. Po lëre pra. Pospoj lë pra, po bëu pra tash ti po. Po ti ndërhyre. Më është për ty. E dhunove. Ndërhyrja ime është për ju, jo për të shpitarin. Jo, jo, nuk dhunoj kur këndun. Un zoti e spa, po. Po tani çfarë ti bëj më tash ti? Çfarë ti bëj? Po tani nuk e kuptoj pse ti ka qenë ti pa qet. Atë ti a përgjigje kësaj pyetje? Për procedurë, do të jap. Më vjen mirë që ju jeni shumë i qetë se që kanë shumë të shqetësuar kolegët e majorantës. Kështu që unë do ja u kaloj fjalën dhe do mirëpres përgjigjen, do mirëpres përgjigjen. Po ka 2 orë që pret pra. Më vjen shumë mirë pra, këtë po them.